Croissant Chabonet, Monsie Mira, för att öve, zero menja! Ky moment, even do si fatin e 90 minutave loj. Gjevdet Chabonet harkoj, e bujar Chabonet shenoj. Ka që mjeftoj dritës që ti marë pikët e plotën dhe i arbëris në stadiumin Agrarama të Obiricit. E krejt rastin e ponë ndeshje e poti Kastriot Regja, i cili nuk shënoj nga kjo afërsi pas arkimit e Ali Demës. E kërsnimin e parë, arbëria e poti për me Zabërgjes. Edhe me serioze ishte kjo goditje e Bruçit. Në anën tjetër, tentoj Regja me kokë pas arkimit e Vucajt. Ndërsa Qrem Kashtanjeva kaloi krejt brojtjen e dritës, por në fund topi një ndali portieri Maloku. Golin e kërkoj edhe Bilali. E në pjesën e dytë, Namani provoj parin nga kjo distancë. E pas ti dëpërtimit e kryeziut, topi shkoj të Bilali cili humbin rastin më të mirë për të barazuar rezultatin. Pas ti, kryezium nga gjuhet e lirë nuk ishte i sakt. E goditja Bilalit me kokë edhe njerë ndal nga Maloku. E Betim Haji Musa ka mundur të shënoj golin e dytë për dritën pas ti harkimin nga Arago, por shtylla shpëtoi portierin Donat Tkaqiu. Fitore ndaj Arbëris e gëzoi fort trenerin Ardianu Hiu të dritës. Një tërpikë shumë i rëndësishëm në këtë moment për vazhdimësinë e kampionatit, më vjen keq që nuk e mbyllën ndeshjen më herët për ta fituar më lehtë. Arnor Morina, ekipit të cilit luajti mirë por humbi, tregoj se çka i mungoi Arbëris. Për me fituar ndeshjen duhet me realizuar një gol, më shumë se kundërshtari na nuk e realizum. Drita i pat rastet e veta na rastet tona, por mbi të gjitha në këtë pikëllim të cilin e kemi që i kemi hu pikat, e kom pjesën e gëzimit që edhe këtë herë lojtarët luajnë mirë. Përfundon kjo ndeshje. Pas 9 ndeshjes të zhvilluara, Arbëria renditi të 5-të në tabelë me 11 pikë, ndërsa Drita ka zhvilluar vetëm 7 ndeshje dhe gjendet në vendin e dytë me 17 pikë të grumbulluara.